Në pjesën perëndimore të gadishudit balkanik ndodhet vendi malor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhit turke filluan pushtimin e saj. Shtjellat dhe në qytetet e princit që si unështruan pushtetit të sultanit lart e gjonit të kastriotve, urdhrojmë që të mbajnë regull ushtrit, që në të ardhmen të mos bëjnë dëm kastriotet e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, dhe kështu urdhrojmë që bijtë e gjon kastriotit të meren e të qojnë si peng në Adrianopol. Një grusht kalor si shqiptar 300 vetësh, le të përcjellin fëmijët te sultani që t'jen ushtarët e ti. Ky ferman mban fort vulën e Muratit ton të dytë, hymrin Allahu ja rrit. Gjon kastrioti, ja ku të mbriti dita që të ndahesh me fëmijët. Ec! O, pisarnot! Si duket ky klyshqeni ka dhëmbët si thumba, do të bëhet ushtari shquar i sultanit. Shiko, o birë, kjo është toka e atë dheu tëndë. Jo të shoqe mara shka që ndado e gjergjitim. Ti duhet jesh gjithmonë pram ti. Ti duhet jesh syri dhe veshja dhe dheut. Dhe në qoftë se fëmijët e mi do të harojnë tokën e të parve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. Am dëgjon marash, edhe i vdekur do të vi dhe do të kërkojë llogari. Kaluan 20 vjet. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit të dytë. Qytetet tona në Bregdetin Shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë përmes tokave të kastriotëve. Doja i madhi Venedikut më ka pyetur mua,
A është e vërtet që ti do t'i falësh Skënderbeut të gjitha tokat që baba i la, Gjon Kastrioti? Sosh verën bën, sosh bi gjerë Allah, gjerë bën. Të premtosh, nuk do të thot të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaq. Aferim, aferim. E tani që kërkon të në thuash më? Ushtrit hungareze e poloneze të Vladislavit po përgatitem për luft kundër Turqisë. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodit të Transilvanis. Ai është komandant shumë i zoti e i patrembur. Pra mizat dashkan t'kafshojnë Luanin. Shpata Allahut ka koqë që ndronë bikokat e tyre. Me flak do t'a përvolojnë botën barë pa mshirë Osmanët. Nuk bënd të zëmrojsh për para miqve, biri im. Unë nuk e dua misjen e kaurve. Qështë e në kesh? Hesht! Unë nuk të pyta që me ndonë ti. Je ende te për i rritë përzihesh në punë të babajt tëndë. Shko! Po të përët gjuhë e tia. Let në e falë, miku im, gjak zëtësi në rinjës. I kam të kjarta planet e hungarezve. Ku ka ven më të fort se Turqia, lufte marë më dhim se të Skënderbeu. Por aj shumë e rethoj lavdia, sa haroj qka ashtat dhe u. Por aq shumë rrethoj lavdia, sa haroj çka është atë dheu. Kush ta ka mësu këtë këngë? Kush oj mallkuar dervish? Trego. Tanush emrin më thon. Nga djela fisnike të topieve. I veshur me rrobat e leckosura kam udhëtuar në këmbë duke ndjekur gjithmonë karavanat për të takuar bashkë. Krerët të vendit po hanë kokat e njëri tjetrit. Ta dish, populli po të pret. Nënat nuk qajnë bitë të tyre të vrarë nga turqit. Ato po të presin ty. Ndërsa kovaqët ndërmale po farkëtojnë shpata. Ata të presin ty, o Gjergj. Së shtjare e parë që vinë të këti njerëz nga Shqipëria. Por kupa unë bush dhe sot mbarë populli të pret. Të pret sa ma parë. Marash. Mos valë bëllaboni po nasje dhe te. Hungares në kërcnojnë me luft. Atyre u prinë Janosh Hunjadi. Thonë që është një komandant i madhë. Ti do të shpartalosh. Dhe do të bësh më i madhë. Dhe do bësh pala e parë e perandorisë. Fare fëmijë të kam sjellë Skënderbej. Unë të rrita dhe të bëra luftëtar. Ti prinë në betejë jeni qertë e mi. Ata në fillim ishin të pakënaqur, veç se unë kisha besim. Të birit të një princi jo nga Turqia, unë të dhash emrin e Iskanderit për nder të Aleksandrit Maqedonisë. Ti mund të bisedosh me mua kret pangurim. Fol hapur, dhe unë do t'i kthej tokat e babaj tëndë. Sikur unë t'isha dhe ziri math, që në një gjonë bas ti ka fazi. Edhe unë mund bësha dinak. Por unë jam vetëm një ushtar që ndëroj mirësin e sultanit të madh. Allah, shukret e mek, Allah, shukret e mek.
Ti shkruan historinë e Osmanëve dhe përshkruan në të fitoret e mia. Por ne kur nuk kemi biseduar bashkë. Unë kam marrë të marrëdhesh nga ti si do të përfundoj kjo betejë ime. Unë nuk jam profet e as astrolog. Por ti do ta mundësh Unjadin. Unjadi është komandant i Zotit. Ndoshta nesër mund ta humbë edhe betejën. Atëherë një tjetër do ta fitojë atë. E ti mendon se askush nuk mund ta thyë ushtrinë osmane? E pse kështu? Luftëtarët as javarin fare diturisë. Ti je i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë pra, atëherë unë do të ta shpjegoj. Zhvillimi i të gjithë historisë bëhet në këtë mënyrë, tamam si një rreth që nuk ka as fill e as fund. Patëm rrethin e lindve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe e Romakëve dhe, si që dini, u zhduk. Sot unë po shkruaj historinë e ngritjes Osmanëve. E ndërsa nesër... Do me thënë ti do të parashikosh se në cilën anë do t'jetë fati. Mos në rrytë ti, Amza. Unë nuk shoha plak arsye këtu. Arsye në ngjarjeve njeriu nuk mund t'a njohë. Ai nuk rronë për jetë. Njeriu lind një herë, por vdesë. Kështu dhe populli. Vinë popujt dhe shkojnë zhduken, o i larti Skënderbej. Pra ti na mëson që ti përulemi forcës dhe të presim. Po, kështu është më lehtë kështu. Po unë nuk të besoj ty. Por nëse rron dashuria për liri, atëhere populli nuk zhduket kurrë. Ti gënjen plak. Ma jep pak shpatën, o krye lartë. O, e rëndë. E ti je një djalë i një princi shqiptar. Por ke nënshtruar popujt për lavdinë për andorisë Osmanëve. Mbyllë gojen plak. Zemërohesh. Kurse e vërteta mbetet e vërtet. Nuk mund të luftohet kundër fatit. O i larti Skënderbej. Shumë mirë pra. Koha do të tërgoj këtë, Launikus. Shkojmë, Hamza. Dita që e nërova vitet tana, erdhë më në fund. Qëfar ke ndërmën ti, Gjergj? Askush nuk duhet në një gjoj, Amza. Tanush! Dhe qasti erdhë. Ti e i nërshën. Dhe ti kam besë. Mere këte. Është për Hunjadin. Merdesh. Gjithmon do t'gjej një shok të Skënderbeu. Pra qoja. Gjalla vdekur. Të tjere duhet këthe në Shqipëri e të presim. Përbes, Tanush, shumë shpejt do të hedhim valle, malet tona. Një natë, para betejës kundër hungarezve, Skënderbeu braktisi ushtrinë turke. Turqit u thyen. Skënderbeu kthehet në atdhe me ushtarët e tij.
Shiko, Bir. Kjo është toka e adhëveu tëndë. Më shikon ashtu, Pal. Ti e di që më pëlqen gjithmonë të të shikoj. Ti më shikon dhe gjithmonë hesht. Më thuaj të pak të njëherë një fjallë. Ti e vajzë princi e motre Skënderbeut dhe lëron tokën të mamë si do një fshatare vërtet. Ti këtë ma ke thënë edhe njëherë tjetër. Unë gjithnjë të kam quajtur si një motër të vogël. Kuse tani... E qëfar të ashti? Tani kur zgjohem, e ndjej vetën të lumtur. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lahesh në burim. Flokët e tua të lagura të shndrisin nën rrezet e diellit. Po kur ti më sjell ujë me bucele, ai më duket më i mirë se vera. Ti ishe e vogël dhe unë do të rrihja prej gërshetash. Kurse tani... Tani kam frikë bile dhe të afrohem. Po pse ndodhë kjo gjë, mamicë? Po ti pse heshtë, ma thuj dhe i fjalë. Pal! Hasmit e tu nga fisi gjokaj dhe vram vlaun tëndë! Qëfar ka ndodhur? Dafin! Dafin! Qëfar ka ndodhur? Dafin! Po të flet kjo goj. Hapi atë shim, njall. Babën ta shikosh edhe njëherë. Qo, djall, qo. Babën përqafo. Në 20 vjet e pritëm bashk me ty. Dafin. Shmëri këto marash. Gjaku i djallit duhet marrë si pas zakonit. Të majnë prap zi, prap gjokajt. Shkojmë, parë. E mjera, unë, e mjera. A, shku ku për mu. Sot, nderi i fisit, Nazaret, o Gjergjë. A, shkët. Ndalu pak, se unë nuk u ktheva në atë dhe, për të parë se si shqiptari, po derdë gjak shqiptari. Gjaku, kërkone, vetëm gjak, sot. Mlini vetëm e te, dhe pristi. Ha, ha, ha.
hasis pëlqet kjo zemër që të pëlqet. Ha, mirë. Falja u gjakun gjokaj. Kush je ti? Ti nuk më dukesh ma si Gjergji. Ti je turk. Ti turk je ba. Si nuk mi anë sërë gjitë, mu të shkretët, kur të lash me pi. Largo! Largo! Jo, jo. Unë nuk kam le turko, nane shtajtë. Ti më ke dhanë gjithë. Qënë djep më ke mësu të mos e harroj kur atë dheun tim. Nanë, një gjoj atëherë, djalin tamë. Ta dish, kur malësor të vrasin shoshojnë, gëzohen kundër shtarë të Shqipnisë. Kur gjithë princat janë në grinje, nga zdhehen kundër shtartë e Shqipnisë. Kujto Shqipninë dhe fëmijët tanë, kujto nën lumtuninë tonë. Prandaj, fali gjokajt. Kushkon kështu, Dafin? Kushkon? Hesht. Ajo do të bjerë burrët e fisit gjokajve. Let jetë mburoj zemra e nanës. Thaj që ka për derdh këtu gjak, do t'jetë edhe asmi im. Pra, le të bëhen sot të dy vëllezër. Ish sot, shpata e shqiptarit do të pres vetëm armiq. Roska dhe beu! Ullu e shkrujo prift. Të paret po i shkrujmë sot në ushtri burrat e fisit të shpendhe dhe të gjokajve. Gjeto gjokaj. Unë jam. Kalorës. Po ti ka qëtë forte pas këtë dorën djelosh? A mundet të presish me shpat nga kali? Ullu aty. Kalorës,
Përqetrin e ti. Gjitar, tjetëri. Kalorës, tjetëri. Edhe ti, Kalorës. Hajde një tjetër. Ej, gjetërimosh. Apo ke e frikë se po më fendoren? Ullu. Jepi. Mirë pra, djalosh. Kësaj dorët fort një pall i duhet. Na, mere prej meje. S'të pëlqen vurata? Nga vjen? Unë vi nga fushat. Si të quin? Gjin emrin më thonë. Kush është princi yt? Balshat janë princat tanë. Kam qenë robë. Pas ke ik? Po, jo, jo. A don ti, ti luftosh Turqit? Du! Kështu gjin, ti përketo djalosh Shqipnis. Unë përgjigjem para princit. Prau Turq! Tashti, mbrahuni! Me të vërtet, kjo dit do të mbetet në jetë si dita më shejt. 20 vjet vetëm qenë kudo kam parë. E kam një gju veç dhimje. Kurse sot e ndjej vetën mes njerëzve. Biri pra tupanve. Me kanë e valle letë gëzohen ushtarët. Thank you.
Më kam si sultanit Hasan Beu, duke mos ditur gjë për kryengritjen që kishte plasur, e priti Skënderbeun me nderime të mëdha. Ej, Ani, shpejt, këtu! Araniti, lek Dukagjini, ta Nushtopia, lek Zaharia. Këta njerës ty do të t'hapin shumë të lashe, mbaj e mënd. Do t'i maj mënd, Hasan. Falemnerët shumë për e teje. Ta kesh prej me e këtë. Vezrit e mi, e nërta edhe ytat, u vranë të gjithë nga sultani. Tani vetëm dy kastriot kanë ngelur sot në botë, Hamza. Ti do të bësh si një djalë për mua. Nuk ka në botë njeri më të dashur se ti për mua, Hamza. Ti po të janë? Mos qaj. Mua zemra më vajton, por nuk bënd të mbajmë zi. Gjesh, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë të përgatitun, Hamza. Vezër shqiptar, lirin nuk ja usolla unë. Ate e gjeta ja këtu në mes jush. Ndër zemra ronë të liria atë dheut. Bajeni pra lartë o vezër flamurin e Shqipërisë son. Tregojeni pra trimrin tuaj, ashtu si burrat dikur motit. Më mirë të biesh në luftim, sa të metesh si rob. Më thuaj, pse ti ke të mbledhur ai princat në Lezhë, në tokat që kemi ne? Po se kastriotët nuk janë fis i njohur. Princat nuk do të kishin shkuar kur në kruj, janë mendjemdhenj. Kurse Skënderbeu i zgjuar. Kush është ai atje? Teodor Muzaka, princi i Beratit. Ai se çka një fytyrë që për Krishtin do të merrte dy herë më lirë se Juda. Po ata matan. Të duket sikur ja tani do të përleshen, ë? Janë princa nga fisi i Balshajve, edhe nga fisi i Topiajve. Jo. Këta princa të parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipërisë. E vetë janë të zhveshur. Benediku i bleu tashmë të gjitha, me tokë, me kështjella, me gjithçka kishin. Jo, unë kam mendimin se njerëz si këta nuk mund të na vlejnë. Atëhere,
Të lutem, birim, shiko, ata atje. Po, a i është Lek Zaharia, sunduesi i Danis. Po, a i është i lidhur shumë fort me Venediku. E po, nesër a i do të lidhet me Skënderbeun. Unë po këj tjetëri që duket si kavalieri vërtet. Edhe a i është nga fisi topiajve. A, si merë vesh bashkë dreqi këta topiajt. Është i varfër, por se a i nuk blijet, është trime dhe i zgjuar. A tje pra me të rilek duka gjini, është një princ i veriut. Njerëz të ti rinë maleve edhe nuk i pagojnë hara sultanit, ata janë të lirë. I treti është princ Cernovici, i malit të zi. Ata do të apërgrahin që të gjithë Skënderbeun. Janë kafsh që nuk din fare vlerën e të hollave. Barind, për balu shtarve më të mirë. Mos u talni ati shenjë. Ky është Hamza Kastrioti. Udrëm. Hamzai. Ma kanë thënë, mi kanë treguar trimrit e tua. Ky është djali i vllajt të madh të Skënderbeut. Këti i takon të jetë trashëgimtari Kastriotve. Çfarë kërkon thuash me këtë ati shenjt? Po, asgjë tjetër përveç asaj që unë sa po ta thash. Pa. Miks, Gjergj Arjaniti, që dy herë ka ngrit gry kundër turqëve, nga ndjimtari kurveleshit, është duke ardhur tek ne. Le ta presim plakun si që ka hije. Po, kjo, parandinjët s'më kanë gënyër. Balshat kërkojnë që ushtërive të pri një princ nga fisi i tyre. Topiajt nga fisi topiajve. Muzaka rrie bën e sapë, çdo bi do t'i sjellë lufta. Kurse të tjerve u kanë hyrë të dridhurat në trup nga frika. Pse rrini gojnë mbyllur, Më thoni që unë gënyej. Më thoni që nuk jeni grindur, që nuk ju pres mira për njeri tjetëri. Flisni, unë po ju pres. Më vjen shumë turp. Shqipëria derdhlo gjaku dhe s'ka njeri t'i dalëzot. U gjetë një trim që filli vetëm nisi luftën për liri. Cili prej ju shi shkoj në ndim? Cili? Jep një urdhër të shalojnë kujt. Do të nisem. Falë që po flasë o Gjergj. Shumë burë janë mledhur këtu. Njerës që s'janë tremur e u kanë bërë balë turqve. Njerës që se kanë kursyër jetën e vetë. Menduam që ku vendi të bëhet këtu në Lezhë. Bashkë sepse s'kemi gjithë fshetë nga Venediku. A i është për mua i zgjuar bashkë sa djali. Se i cili do t'ja dhuroj të gjithë të ardhurat që merë. Gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, të ardhmes. Udhëhiq na, Gjergj. Na udhëhiq, o Gjergj. Të gjitha të ardhurat e tokave të mia janë tuja, Gjergj. Të gjithë njerëzit e mi që mund të mbajnë armën në dorë janë me ty, o Gjergj. Pri, o Gjergj. Unë jam plak. E po që shtar jam unë, kur ma i kalit më dhëmin kryqet. Ky ka treguar se dit fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vlezërve të mi dhe farefisit tim. Ah.
Lavdi Skënderbeut! Shpata ime do t'jetë gjithë një besnike, Gjergj! Malësort e mi do t'jenë ushtarët tuaj! Unë nuk vendos lehto, Gjergj, por kur vendos, e mbaj fjalë në dhënë. Na pri! Gjergj! Gjergj! Zvedigradi, ra! Turqit i shpartaloi ushtria jonë! Raf Skënderbeu! Hurra! Kështjelat po zaptohen sot nga barint. Shqiprin, qysh sot të armiku, kush do qoft ai, nuk e frikson dot. Në pranverën e vitit 1424, për herën e parë, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordit turke në fushën e Valikardit. O dorë zhimath dhe senat inderuar. Turqit e pathyeshëm u shpartaluan prej nesh në fushën e Valikardit, nën këtë flamur, nën flamurin e kastriotve. Pra tani Shqipëria është e lirë, por turqit do të vinë përsëri, dhe po të mos ju pritën gjaksorëve duart, ata mund t'i shtrinë drejt jush më vonë. Unë bëj tregti. Dhe turqit mua tregtin s'ma pengojnë. Unë nuk dua ta kem keq me ta, se kështu dashkan këta princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karvane, siç bënë nderuari senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyes, ç'kërkojnë turqit në male dhe Shqipërisë? Për ata këto male janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojmë të rogë dorën e përfaqësuesve të të madhit dhe të lartit Skënderbe, i cili çdo shkëmb të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcënojnë edhe kulturën tonë. Ne çmojmë talentin tënd, Filelf, por ndjenjat e poetit nuk vlenë në çështjet e shtetit. Ne i kemi marrë vesh tashmë trimrit e mëdha të Skënderbeut. Letë falenderojmë Zotin atëherë për fitoret kundra turqve.
Padre nostro che sei nel cielo. Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo segno, sia fatta la tua volontà, come il cielo così e in terra. Skënderbeu po na kërkon ndihmë. Ne po i dërgojmë ca pëlhur për ta. Mund të mbulojnë lakuritësinë e vetë. E dei nostri in tocca di sentazione, e libera nos, amaro. Amen. Shiko si flakrin të gur të çmushëm, amic. Unë nuk dua të martohem. Ku është të birë të thinë? Ku është pali? Haroje, dashura, mamic. Haroje. Ti e bi kastriotësh. Po ti ke qenë nën për mua. Si nën të thëmë, të harrosh, më i. Nuk dua të martohem. Po nuk jo, do të martohem atë të thëtanik muzakën. Ma unë nuk do të shkoj në Berat. Mamic. Ti më ndonë se ishte e letë për mu me falë gjakun e gjokajve? Ata ma vranë djalin tim të vogël, mamic. Kush pali? Mamic. Pali. Mamic. Pali. Urdhëro, princ. Me ty s'flet princi, por vau. Për këtë, ne njeri tjetrit si kemi thënë gjë. Por unë e di se ju duheni me mamicën. Beso, pal. Me zemër unë dëshiroj lumturin tuaj, por s'mund t'i bëj princët që të vijen në shërbim të Shqipërisë. Unë vetëm me anë martesash mund të forcoj lidhjen. Për hir të Shqipërisë, po të lutem sot ta bësh këtë flijim. Pytat, shiste me tezgë gjerat e qëndisura. Po ti ke një mëndje të holë. Çke për të thënë? Zoti e ka bekuar lulzimin e Republikës son. Tregtia me Turqit është baza e këtij lulzimi. E pra do të thotë që dhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por sultani Osmanëve Murati mund të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeun, o dozha i madh. E prandaj e them që nuk na duhen fitoret e famshme të Skënderbeut. Asai, as Lek Zaharia nuk na shqetësojnë përderisa mbahen nga duart tona, si ato dhe qytetet shqiptare. Lek Zaharia është futur pra në lidhjen e Lezhës. Zaharia është i smur. Ndërsa unë e di që ai është sot fare mirë. E po çdel nga kjo. Sot qeshi me të frejm, arktohemi në këtë botë, ndërsa nesër prap na thret Zoti, ha? E rrugët e Perëndis ne nuk mund t'i dim. Dhe ti do të blesh tokat e Lek Zaharis. Unë e pas kam dashur shumë. Kështu pra, ne duhet të përkrahim të venë e ti. Çka duhej, unë e bëra. A i tani po vdesë.
po vdes. Dëgjo ti prift vullnetin tim të fundit. Tokat e Danjës do t'i marrë lidhja e princave. Skanderbeu do të kujdeset për tokat e mia. Dëgjon ti. Dëgjo vullnetin tim të fundit, o prift. Mos u mundo shumë se vullneti yt do të kryhet. Lutuni për të, shpirti i tij do të shkoj pranë fronit të Perëndis. O Zot. O Zot. Qyteti i Danjës dhe tokat që ka pas trashëgimi, ja la amanet Venedikut. Qyteti Danjës bëhet i gjithë i pasuri i Republikës. Pas kësaj, vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vreshtat e tyre në pronat e Republikës. Vreshtat e të huajve do të prishen pa dallim. Konti i Shkodrës, Alberto Giovanotti, mëkëmbës i dozhit të Venedikut. Janë më të qijë se turqit! Po, ti kënke. Gjin. O, zoti madh, po qëfar njetë këtu? Unë me qëke këm pagu këtë coptok, ku se këta. Unë do t'ja marrë shpirti këti bizoni. Alo, Gjin. Urdri Republikës! Kjo Republika jote është lavire kjarri në gjdo preher. Hipja kalit, Gjin. Me ta marrë vesh Skënderbeu se si silen këta hakarejnë të zesë. Tamam! Ec! Leta marrë vesh Skënderbeu! Shkojmë! Come on!
sot për ne është ditë gëzimi. Kastriotët lidhen krushti me muzakajt dhe princat e Shqipërisë, por rinë sot këtu tamam si një familje e madhe. Dy sheq të mirë po na shtron. Po për të fjetur është pak si zor. Ka 4 vjet që është krijuar lidhja jonë dhe ka 4 vjet që po i thyjmë turqit. Miku im, prinsi i njohur Hunjadi na fton në emër të sunduzit Hungarisë dhe të Polonisë të lidhemi të gjithë së bashku për të luftuar dhe shpartalluar armikun ton turk sa të harroj se ku i bje rruga për në Shqipëri. Roft lidhja jonë. Ja, kështu do të na gëlltis edhe ne. Dhe do të na flak si një ku boshe. Më sot t'i shesh ndjenjat moj donik, pastaj, si ka hi e vajzë Saranitit, t'i shikoj burat kështu. Ja, shiko sa i bukur është Berati. Si që duket unë qenë kam i verbër. Dhe qëfar shikon ti Donik atje tej? Malet dhe djedhin, fushat leruara, kodrat buluara me pyjet e gjelbruara. Dhe ma asgjë? Asgjë. Kurse mua më duket se pas tyre kodrave fshihen armiqë turqë. Dhe nga malet sulen jeni qertë. Ndër malet tonat larta me gjak shqiptaris përkatet çdo gur, dhe urrejtja si lavë më mullon zemrën. Po ti, çfarë bën kur nuk mendon për luftë? Pi verë dhe shkruan ligje? Kështu? Apo rrinë në krujën tënde i vetëm, si ariun strofkullën e vetë? Hë? Përse më shikon kështu? Sikur do të më përpish, unë nuk jam turkë dhe s'të kam frikë. Mos u zemëro. Mos u zemëro. Unë jam vajzë e re dhe flas gjithë farë marrinash. Ti po duash të bom, ulu. Për ty kënojnë kanë. Dhe unë kisha kaq të shirë të të shikoja. Kurse ti pe ariu në strofull. Jo. Ti e kaq i madh. Ti e kaq i fortë si në një shkëmb. Dhe kaq i çuditshëm. Prit. Na. Mbaje. E di, Donik, ti ja kalon edhe një ushtrie me turq. Lufta, po na shkatron. Shpejt s'do t'ketë më as njerës për të lëruar tokën. Po, shumë e drejt. Robi shkon në ushtrinë e Skënderbeut. Edhe unë nuk kam fuqi ta kthej përsëri. Së shpejti robet tona as nuk do dallohen nga robet e fshatarëve të thjeshtë. Usho, Zanfin. Superket gravet përzihen punët e burrave.
E drejtë. Nuk do të kuptoj. Ku të flasin gratë më mirë se në përdasma? Pastaj, kush është ky kastriot? Qëm duhet ti nështrohet. Askush nuk do të nështrohet. Otopi. Më lehtë o miq, mos e thën zotit na dëgjoj. Unë dëgjoj. Pushoti. Dhe mbaj mend që tani je gruaja e Muzakës. Dhe ti, Teodor, të kesh turp. Je një muzak dhe kërkon mbështetje te kastriotët? Shpër ke ty të më mësoq, se qka thaj mi u pas darke. Kuj ti fjetë kështu? Qfar janë të fjallë? Më janë rrat? Kushoni! Sërisni kështu si gjela deti të fryrë. Cili fisësh këtu me i vjetës e Arianita, si... Po unë e munda krenarin time dhe a dha shpatën Skënderbeut. Dhe a i po mbulon me lavdi Shqipërin. Dhe ju të gjithi pa të dhënë besën Skënderbeut dhe lidhje son në Lesh. Dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Që kemi fituar ne nga këto, fitore? Ne na duhet jo lidhje me Hungarin, por marveshje me Turkun. Me Turkun! A i ka të drejt! Vazhdoni, ju merakqi pilafi, të gatuar nga Turqit. Një rast shumë i mirë ky, që qëtohen të ardhurat tueja. Nga sultani do të keni 10.000 dukate, për atë që i vretë Skënderbeun. Eja në vete, Gjergj, mos në fyrej. Delja e keqe nuk e prishkopen. Të gjë, Gjergj! Teodor, këtu në konakun tënë, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të ri rreth një tryeze me njerëz të pabesë. Kishesin trek në derin e Shqipëris. Po, kesh shumë të drejt, vetëm unë mendoj se... Në su shqetëso, Muzak. Ne po shkojmë. Ne po dalim nga lidhja. Prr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 r
shurën mirë në det dhe deti u turburu. Kanol, Luke. Lek, Zaharia dhe shpirt. Tokat e tia Venediku i pushtoj. Ata pëndekin vrasat tona. Grabishim shatat. Ah, gjakshor dhe Kain. Malkim, Malkim dhe turp. Venediku shtrin duart na grabis, për t'na dëmtuar, dersa këtu ne luftojmë. Do luftojmë! Do luftojmë edhe kundra Venediku. Shka për ty? Në shpëtoha, Zot. Unë kërkoha një miqësi të mirë, kurse ata kërkojnë luftë. Let's filloj pra. Lufta. Më 1448, pasi theu Venedikasit, afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoi ushtrinë për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeut mbritën tek mbreti i Serbisë, Brankovici. Shpata e turqëve varet mbi Bizantin. Maqedonia dhe Bullgaria janë shndruar në toka turke. Në qovë se ne nuk radhitemi kra për kra, atëherë do të zhduket edhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emër të lidhjes së princave shqiptar, ju fton për të bashkuar kundër turqëve. Gjergj Kastrioti, ja?
mëfton që mos të mbaj sot lidhje miqësie me Osmanët e fuqishëm dhe të shkoj me barinë të maleve të Shqipërisë. Ti ke miqësi e qenin e tërbuar. E si e merë guximin ti, Klysh Bariu, ti thuash këto fjalë krajlit të Serbisë? Unë mund edhe të avras, për unë jam një mëshirëshëm. Nxjerrën jashtë. Ne edhe vetëm do t'i dërmojmë Turqit. E atëherë askush s'ka për të dhënë shpërblim për kokën tënde. Na lini vetëm. Se të nxehemi kot. Ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miq. Të gjithë e njohin trimërinë tënde. Ti ke luftuar si Luan në Valikar. Ti i pari mbrite në muret e Shkodrës, por gjithë lavdin ta ka rëmbyer Skënderbeu. Më i keq qenë këti se ai? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mbreti i Shqipërisë. Për të ju thonë se ke lindur në Turqi. Po. Në Shqipëri duhet së ndoj njëri besnik i sultanit. Sultani ka vrarë fare pa faj ti mat. A je beri këta me kërkes në Skënderbeu? Ti gënjen! Këta e dinë të gjithë përveç te. Skënderbeu nuk do të ndante tokën me vlezrit. Dhe në qofë se nesër ati do t'i lindë djallë... Së është i martuar! Se mos valla i ka premtuar që të mos martohet kur? Raniti i ka vajzë. Donikën? Po, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqenë. Veç më parë, ajo do të dojë Gjergjin. Dhe ti do të bësh dado e trashëgimtarit kastriotëve. Qa kejtë do të qeshin dërmale me ty. Mendojni për këta. Po, mendojni për këta. Tradhtia e Brankovicit pengoi ushtrinë shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrinë turke kundër Shqipërisë që nuk desh të nënshtrohej. Nga Turqit, buri im u vra, unika, Turqit bëjnë gosti në Berat, Gjergj. Më fal, mamit, si prisha lumëturin e palin. Turq, ku do Turq? Në përëndim të djelit ata do t'jem pran krujës, Gjergj.
Ti na gëzove. Ti na sodhe këtu lajme të mira, mamic. Duhet a dish mirë, Gjergj, se s'ka më ko, duhet të sulmojmë. Po i letë ti armiqt, ata do të mbrinë deri në zemër të Shqipërisë, Gjergj. Nes po të marim a vesh. 30.000 ushtar ishin dikur, kurse tashti e gjithë ushtria po lëshohet në sulm. Koka e saj është fare pran krujës, kurse bishtin petrel. Si shumë të gjatë e ka shtatin, kurse na do t'ja shkurtojmë. Për shumë muaj rjesht, duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin krujen, kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrin, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti, djalosh, më duket se për ftyrë të njohë. Po shpatën që më patë falë. A e më banë mendë? A e më banë mendë? Gjini! Sot më takoj mu me të prudhurat. Një pashat madhë turk. Edhe është mik i vetë sultanit. Ti ke pru një pashat turk? Por, sa i randë që ishte se. Plak edhe i randë. Gjithë rrugës në ka qitë shelba. Hajt, tilt ashti. Hop, hop, hajt, hajt, hop. Launikus, 7 herë me radhë kanë ardhur këtu turqit dhe kanë ikur me turp. Çfarë shkrove ti o plak në ditarin tënd? Ti hesht, do thotë se humje ti i përshkrove e si humje, por si fitoret mëlla. Kjo është historie gënjeshtër. Ti ke thënë se populli është robi fatit, kurse unë po të them se fatin e ti e nërton vetë, pra është i pavdekshëm. Gëzohesh më kotë, se vetë koha fletë. Fletë. Sështë koha që i vendosë, populli, shiko. Thank you.
Jepi shenjën, shenjën. Shpejt vranagoti, të filloj kurset. Zjarë! Zjarë në mane! Hap një dyret! Mbrojtës të krujës! E shpejt do të bijim qenëve turqë. Ne do të bëjmë që ata të futin kështjellë dhe këtu do të shtypim si kokra e grurit në kurë! Vdek të turqëve! Ma sukut, shiko. Osh njëherë, ma nuk rrim. O, atë, atë, dëgjoj dhe më lërtej. Arnaut të tashme janë shumë të lodhur. Lë mua jeni qerët kundër shqiptarve. Ti veç më lër dhe disa javë, më lër. Jo. Ti pe e gjithë shka. Tani mund të kthesh për sërian një nga erë. Liberty!
Fill pas dështimit të rrethimit të krujës vdiq Sultan Murati. I biri Sultan Mehmeti më 1453 pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, por Shqipëria vazhdon të luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpresë luftën e saj. Zotit të krujës, Gjergj Kastriotit, të quajtur Skënderbe, vëllau ton të lavdishëm. Vllaut? E kush që ka bërë me mua fare fis? Francesco Sforza, Kondi i Milanos. Kondit Milanos i jemi drejtuar për ndim. Ai turon nga zemra martesën me vajzën e Arianitit. I pasara shumë vonë në Armen. Gjithë principatët e Italisë shpresojnë vetëm tek ju. Mua më duan ushtar. Dhe jo shpresa. Mund t'ju ndihmonim me gëzim, për ne është detyrë, por ne s'kemi flotë, jemi larg nga vendi juaj. Dhe ai më këshillon të luftoj burrërisht krejt i vetëm. Mhm. Kush është më? Mbreti të fuqishëm dhe të shumë nderuar të Shqipërisë. Sa më të pak të ndihmat, aq më të shumë të janë titujt. Është Donika. Ti s'ke si ti ndihmosh Gjergj. Me të është Dafina. Ajo duhet duroj gjithë mundimet vetëm për t'i dhënë jetë fëmijësin. Vetë se gruaja lindë në një kohë të caktuar. Po atë dhe uim. Kur do të bëhet i lirë e me çfarë mundimi? Donik, Donik, shiko, në borë po presin kavalierët. Ata vinë çdo ditë nga vendet e huja të Gjergjyn. Kavalierët e Napolit janë shumë të lumtur që shohin Shqipërinë. Këtu në Shqipëri u shpartalluan turqit. E ti mendoje se turqit janë të pathyshëm? Kështu mendonin të gjithë në Perëndim. Ju e dini se frika hataja ne e nara kur u pushtua Bizantia. Po sa vet jeni? 50 luftëtar. Si edhe njerë kaq njerëz edhe armë rrethimi që po vinë shumë shpejt. Veç ti sot mbron krishtrimin ton të shenjtë dhe të lartë nga të pafet. 100 luftëtar. Dhe mu më duhen edhe 100 herë më shumë se kaq. Mirë, të falderoj. Gjergj! Gjergj! Donika të ka lindur djalë. Po që më rjashtu? Heja shpejt të shiko se që djali pachëm. Afro, shikoje. Djal. Të Gjergj. Asgjë, Doni. Asgjë. Gjergj. Gjergj. Bërtit, bërtit. Të gjithë kastriotët kanë zatë nalë. Edhe një ushtar ju shtua Shqipëris. A sot i malë të zimë? Qëfar gëzimit për këtë shtëpi? Ti do të bësh dado e trashëgimtarit kastriot. Qa kejt do të qeshin dërmale me të. Zemër! Tashti ne jemi tre kastriot, Hamza. Na prune ushtri të tërë.
Mund na marrin djalin të sysh. Ti se qke diçka, Hamza? Jo, asgjë, asgjë. Unë kam për të pirë për shëndetin e ti. Plot një gotë në kalan, berat. Asë edhe një nuk shpëtoj i gjallë. Si pas te, këta duhet jenë kritur nga varet? Shikoj! Unë Hamza Kastrioti, po ju urdhëroj që armët t'i dorëzoni me një herë. Ju falë Sultan Mehmeti dhe mund të ktheheni në shtëpi tuaja. Jetas na duhet gjë! Pander, ti e tradhtove të dheun, e qeni turqve, vdekje tradhtarit, rovë të qoftë Skanderbeu! Rovë Skanderbeu! Për para! Gjergj, mblodha me kujdes këtu ligje të malësorëve të lirë. Merri. Të falemnerit, Lek. Do të vi koha që një ditë këto ligje të quhen kanuni i Lek Dugagjinit. Vendi duhet ketë ligje të përbashkëta. Ku është dytat? Po ata, po ngordhni në urie. Turqit në Berat. Marash i caktoi sulmin e fundit. E në mbrëmje, erdi pa pritur Balabani, bashkë me 30,000. Oh, ata në ranë mbra pa shpine. Kush ju atë regoj turqve shtigjet? Hamzaj. Ku është jutat? Nan. Pusha! Pusha nuk dua! Nuk dua të më thushti! Mos val, jutat bir... Ron! Jonan... Nan... Nan... Nan...
Hamza. Hamza. Ti ke qeni vogël fmi, kur unë t'kam majt në prem. Unë t'kam suar se si mbahet shpata. Tanush! Tu thuash luftetarve që Robert mos majnë kur më. Turqit na vran marashin dhe gjakun e tij se i cili do të paguaj me kokë. Hamza. Hamza. Po përse ti ma punove kështu? Shpirti ju trazua kur ty gjerë që të lindi djali. Po që pengoj fmija atë? A ti do t'i mbetet veni trashgim. Edhe ju Hamzajt. Po unë jam i varfër. Gjithçka që do t'i le djalit është urrejtja kundër turqëve. Tokat dhe njerëzit nuk më përkasin mua, por Shqipëris. Atëhere për qëfar më kishte zili mua? Po qëfar i mungon të Hamzaj të luk? Froni. Po kujt mund dhe mund të ashti, ti kem bes. Po ti po na fyn, shtu Gjergj. Është koha të mendohemi e jo të zëmërohemi, Gjergj. Hamzaj është dinak. A i një malet e Shqipëris paqësa ne. Në pranverë do të vi me ushtrinë e sultanit. Le të urdhëroj. Hamzaj ishte i sigurt për fitore. A i arriti deri në bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jone shenjte e Shën Markut është gati që tani të lidhet me ty. Sepse ne duam që si për herë karavanet tona t'i bien mes për mes Shqipëris, a? Po, po, këtë të drejt do t'ju ajap. Jam sundimtar në këtë vend në emër të sultanit. Edhe nuk kam ndërmend që të flej në lëkura të dhive. E ti bëjnë derat dheut ashtu si shbën Skanderbeu. Karvani ynë me dhuratat e Venedikut së tashmë qëndronë në Durrës. Kupat arta për tryezën tënde edhe vera më e mirë e Venedikut. Lakrima Kristi. Lot të Krishtit. Ai që ke qënë, Opal. Dhe ti gjithmon vazhdojnë të eshtesh. Po më thuaj të pak të një fjallë. Plokët më thinjën, mamic. Po kur të shikoj ty, duket vetja ende i ri. Dhe sa herë të kam parë në ndër. Ja. Ne rinë mes të një fushë të bleruar. Ambër t'ingullon këmbane e fshatit. Dhe ti m'puth. Atëherë unë zgjohesha. Hinglinin kuajt. Ushtarët ngrieshin. Kurse ti...
ishe gjithmonë pranë meje. Sot, ne do të shpartalojmë Turqit dhe Hamzaj, mallkuar qoftë emri i tij. Dhe nesër, unë do t'i heqë rrobat e ekurta e do bëhem përsëri grua. Mamic. Thank you.
bler vetëm e telek. Që tjetën të kam pasur smire dhe frikë, të kam urryer. Unë e kam pritur këtë qast, edhe umba. Ti fitove, më vritë, nuk dua më shirë prej teje. Njëzet e pes vjet vazhdoj lufta heroike e popullit shqiptar. Dyherë Sultan Mehmeti qëndroj me gjithë ushtrinë e vetë për para mureve të Krujës edhe të dyherët u këthyje me turpë.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Gjergj, të kujtohet çfarë dite është sot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit pak, se e sjell ndërmend vetë. Çka ndodh përpara 17 vjetësh? Patëm shpartallu Muratin në kruj. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Mos është dita e shkatërrimit Mehmetit? Jo, Gjergj, jo. Sot mbushën plot 17 vjetë që ne jemi martuar. Po. Kjo ditë më ka dalë fare nga menja, sepse para kësaj dite dhe masaj çdo pranverë vinin me ushtri turqit. Dhe sa herë grindeshin princat kur mungoja unë, ti i pajtoje dhe më lidhje bukë për ushtrinë. Unë të falemnderoj, Donik. Jetë të vështirë ke kaluar me mua. Jo, Gjergj. Ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe në qo se duart e mia të dobta të ndihmuan, do të thotë se ato ndihmuan Adheun. Kjo është mburja dhe lumturia ime, Gjergj. I dërguari i Venedikut. Ka lajme nga Tanushi? Jo. Po ti pse erdhe? Maesta, buri juaj duhet të pijë një tre pika nga ky ilaç i shumë i rrallë. Oh, maesta. Pije. Flaket e idonik. Prit. Flake. Gjergj, mos u bëj keq. Të lutem pije. Shikoje pak këtë budallat trashalu qlek. A i mëngob me ilaqe dhe ropatet për të thirur lidhjen. Dhe s'ka shumë kohë që niste njerës për të më vrarë. Senati i Venedikut të uron nga zemra jetë të gjatë. Ta mërmenja, tani Venediku kujdeset për mu. Sepse a e është veti detyruar të luftoj me Osmanët. Turqit i kanë futur në dorë ishujt që dikur i përkisni në Republikës. Dhe një dita një tjetër do të vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjellash. Ato janë ngarkuar ndër anije dhe së shpejti do të arrijnë, pa tjetër. Sa i herë, me gjithë mend duhet besoj. Nuk mund të ecet më me dredhira e dinakri. Ik tani. Me të vërtet, a e shtretur pak, por në veri e kam si më parë.
Gjergj! Tanushi të dërgon flamujt! Turqit, u thyen! Po e një gjoj mirë, po ma thirë një pak, të vi këtu. Ke pa o plak në një herat e për cilin t'i kënon? Jo, veç se i është këtu. Ja ku është? Në jetë e në këngë, je po aji. Të falënderit, pra, o Gjergj. Do t'i dërgoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bëre këtë? Ndoshta, ky dhe unë si jemi një? Apo ndoshta, populli dhe ne si jemi një? Dhe po të vdes unë, e ti, e pali, e ky, do të rroj populli. A i prap do të përleshet me armiqt dhe do të fitoj. Çdo kush mund të thotë se unë jam i dobët. Dhe që duart e mia sot nuk mund ta mbajnë as shpatën. Por gjithmonë do të thonë se kali im ka përcen fusha e dete dhe shpata ime qanë në malet mdysh.